Për dy ditë e gjithë qeveria, drejtuesit e Parti Socialiste dhe institucionave kryesore do të mblidhe në shëngjin. Në njësjet të 2024, që përveç të tirash është edhe një vit parazidhor, Edi Rama do të mbledhë të tijet për të përcaktuar për parsit në qeveri, parti, parlament dhe administrat. Dita e pare, marta 9 janari do të njësë me fjale në Kryeministrit Edi Rama. Ajo do të përshëndrojt të sfidat e 2024. Pas ti, radhën do të kenë Blendi Klosi dhe Bledi Quqi, i pari për të folur për ripërtëritjen e partis, i dyti për qëndrimet që do të mbaj shumica socialiste në e opozitës protestuese dhe disa projekt ligjeve që janë pengi 84 votave. Administrata publike, inovacionit dhe shërbimet janë tre qështet e para të cilat do të jide në trujezën e diskutimeve për të identifikuar problemet. Pas kalimit të gadastrës online, qeveria është në përgatitjen e një projekti për registrimin e pronës, që do t'i prezentojt jo publikisht drejtuesve të institucioneve që lidhen me qështjen. Pas dyerve të mbyllura në ditën e 2 do të mbajt ndete e posaqë me qeveris, se cili prej ministrave do të përcaktoj objektivat e 2024-ës, ku pritet që shfrytëzimi inteligencës artificiale të jetë kryet qështja. Përveç ministrave dhe zëvëndësve të tyre në diskutimet 20. toroshe pa prani të medjas, do të jetë edhe krye parlamentarja Lindita Nikola, kryesuesit e komisioneve parlamentare dhe drejtuesit politik të 12 qarqeve listës gjatë të tëftuarve ndaj të cilëve do të kërkojt përmbushe objektivave që Edi Rama do të vendos, janë edhe drejtuesit e 13 institucioneve kryesore ga kadastra, Akshi, fondi shqiptari zhvillimit, administrata publike e derit e bashkë qeverisia.